Ndërsa borgje i publik i Shqipëris është rritur me më shumë se 2 miliard euro në dy vitet e fundit, duke kaluar kuotën e 12 miliard eurove, shifra të regojnë se qeveria po preferon më shumë borgjën e dhënë në primjet letrave me blerë, se sa të dalja është kufive. Një veprimit tjilë është mëse i kuptueshëm duke par klimën e tregjeve financiare ndërkomtare, me bankat qendrore që kanë rritur në djeshëm normat e interesit për rjedhoja dhe koso dhe borgjeve qeveritare. Me gjitha të, kjo nuk do të naloj qeverin të emetoj këtë vit e eurobondin e radhës prej 500 milion eurush, në një kohë që vlera shumë të larda borgji pritën të merë në në tregun e brendshëm, pavarësisht rritje së fort që ka shënuar norma interesave të bonove dhe obligacioneve. Klim që e ka detyruar qeverin të ndryshoj strategjin e hua marjes për të shvendosur nga borgji i ashtëm të borgji i brendshëm. Si pas të dënave zyrtare të Ministrisë të Finansave, rezulton se në vidin 2021, qeveria ka atë marë thua se 1 miljard euro borgj në tregun e i ashtëm. Nga 4.68 miljard euro në vidin 2021, borgji i ashtëm rezulton në 5.63 miljard euro në vidin 2022. Tendencë që ka ndryshuar rëjnësisht në vitin 2022, kur totali i borgjit dhe jashtëm është shtuar me vetëm rreth 20 milion euro, për të lënë vendin hua marjes në tregun e brendshëm. Një tendencë që nisi që në vitin 2021, kur paralelisht me tregun e jashtëm, qeveria mori edhe rreth 600 milion euro borgj në tregun e brendshëm. Ndërko që këto shifra vërrejnë edhe në vitin 2022, kur qeveria mori përsëri rreth 600 milion euro borgj në tregun e brendshëm, duke e quar në thuaj 1.2 miliard euro borgjën e marë brenda kufive. Mbajtësit kryesor të borgjit të brendshëm të qeverisë mbeten banka trektare, të, të cilat zotërojnë rrëdhë 60% të borgjit të brendshëm publik. Me gjitha të një pjesë e konsiderueshme e shtesës së hua marjes në tremujorën e fundit të vitit u përbalua nga individit. Por rjedhoj, pjesa më e madhe e borgjit publik rezulton në fund të vitit 2022 në monedhen komtare ose në total 712 miljard lekë ndërko që pjesa tjetër prej 666 miliard lekësh është në monet të huaj, kryesisht në euro. Sa i përket kohës gjatjes, pjesa dërmuese e këti borgji ose rreth një trilion rezulton me afat maturimi mbi një vit.